Ishte Yuri News, përshëndetje, në vijim do ju njohim informacionet më të fundit, do të ndjekim edhe gjithçka në kohë reale, patjetër duke u ndalur tek zhvillimet kryesore gjatë kësaj javës, ka nisur testimi i kampit të gjadrit dhe shëngjinit, pritet që javës tjetër të hapet. Do të fokusohemi gjithashtu edhe tek inaugurimi i ditës së djeshme të xhamisë së namazgjas, si do të vijojë menaxhimi i saj, nga kush do të drejtohet. Patjetër do të ndalemi edhe tek zhvillimet më të fundit në Kosovë, ditën e sotme ka pasur një seancë të jashtëzakonshme për pikërisht video audio përgjimin e nxjerrës së fundmi nga opozita për sa i përket Mimoza Kusari Lilës dhe një telefonate të zhvilluar me Radojçiç si autori kryesor i sulmit të 24 shtatorit në Banjsk. Kampi i emigrantëve në gjadër duket se është gati, pra siç e thash për të pritur të parët që do të mbrinë nga Italia. Paraprakisht bëhet fjalë për rreth 400 të tillë nga 3000 në total që u fol në fillimet e nënshkrimit të marrëveshjes përkatëse me spalës italiane dhe asaj shqiptare. Grupi Euronews Albania ka qenë sot atje për të marrë edhe disa pamje nga ky kamp, por për të folur më shumë rreth fazës finale përgatitore do të kemi një lidhje drejt për drejt me gazetaren shqiptare që jeton në Itali, zonjën Alba Kebi, për të kuptuar se si është pasqyruar në mediat italiane, por gjithashtu edhe detajet e fundit, a ka ndryshim në këtë marrëveshje të nënshkruar kohë më parë midis Shqipërisë edhe Italisë. Zonja Kebi, të përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën. Si që thash, duke qenë se ka kaluar relativisht kohë gjatë, ndoshta në marrëveshje ka ndryshuar disa gjëra. Për këtë arsye, do të lutesha shumë që të bënim edhe një herë një përmbledhje të gjitha procedurave që nga marrja në det apo shpëtimi e emigrantëve në det, sjellja e tyre në kampin e gjadrit në Shëngjin, edhe më tej gjitha procedurat që do të ndiqen qoftë për të thyer në vendet e tyre të origjinës, qoftë për të dërguar në Itali. Më njëherë pas deklaratës që ka bërë ambasadori italian Bucci sot në Shqipëri, është përcjellë lajmi dhe në mediat italiane, sidomos nga politika e djathtë italiane, e cila konsideron më në fund një fitore të qeverisë së tyre, pikërisht arritjen e operativitetit apo mbylljes së fazës së ndërtimit të këtyre dy kampeve në Shqipëri. Kemi një deklaratë të zëvendës kryetares së Senatit italian, senatrices Ronculli, e cila ka deklaruar se më në fund skafistët nuk do të sillin emigrantë në Itali, duke i garantuar se në Itali udhëtimi i tyre do të jetë i sigurt dhe paratë që do të investojnë emigrantët për të mbërritur ilegalisht në Itali do të në një qëndrim të sigurt në një vend, në një tokë europiane. Por tashmë ata do të mbërrin në një tokë ekstraeuropiane siç është Shqipëria. Për sa i përket marrëveshjes, deri më tani nuk ka ndryshuar asgjë, pasi me thënë të drejtën gjithçka është nënshkruar dhe është bërë tashmë ligj dhe është e pamundur të ndryshojë. Kujtoj vetëm disa detaje që herë pas here nga mediat shqiptare harrohen, por që është në momentin kur është nënshkruar ky pakt, pra më 6 nëntor të një viti më parë, Shqipëria përfitonte një garanci prej 100 milion euro, të cilat do të qëndronin në llogarinë e qeverisë shqiptare, plus 16.5 milion euro, të cilat do të merren nga qeveria shqiptare 3 muaj pas hyrjes në fuqi të kësaj marrëveshje. Për sa i përket strukturave të ngritura, në letër është shkruar se kemi një hotspot i cili është në portin e Shëngjinit, ku do të bëhet identifikimi i parë i emigrantëve. Më pas kemi gjadrin, e cila është ndarë në tre sektorë. Sektori i parë është emigrantët, të cilët janë në pritje të përgjigjes së tyre për azil. Sektori i dytë është janë emigrantët, të cilët i është refuzuar kërkesa dhe janë drejt riadhecimit, dhe sektori i tretë është ajo që quhet burgu, pra të cilët janë ato emigrantë që kanë kryer apo kryen një prishërendje apo një vepër penale brenda burgut. Për sa i përket mbërritjes së tyre në territorin shqiptar, kujtojmë se ata do të merren ujrat ekstraterritoriale të detit Adriatik dhe transportimi i tyre do të bëhet fillimisht me anijen e parë do të jetë e rojes britanike italiane, më pas do të besohet ky shërbim një kompanie private me një kosto e cila për 2 muaj është 13.5 milion euro. Kjo anije garanton një kapacitet
prej 300 personash, 200 për të cilve janë emigrant dhe 100 për të tyre janë personel, që do të thot staff i kryqit kuq, staff mjekësor, ndërmjetës kulturor, psikolog, gjithçka tjetër që të garantoj pra sigurinë e tyre deri në mbritjen e tokën shqiptare. Për sa i përket duke u referuar marrëveshjes, kemi se në këto kampe do të punojnë rreth 500 forca policie italiane dhe 45 punonjës burgu, të cilët do të garantojnë në turne të ndryshme 24 orë pikërisht mbarvajtjen e rendit të sigurisë në kampin ato që quhet qendra e detencion pra qendra e burgimit në rast se kemi shkelje të tilla apo vepra penale brenda. Zonja kemi gjithkohë që bashkëbisedojmë, në fakt kemi pasur mundësi edhe të shikojmë pamjet nga brenda kampit të siguruara nga gazetari Euronews Albania. Kam edhe një pyetje tjetër. Si është pasqyruar nga Il Giornale? Duket se ajo ka pasur një shkrim të gjerë edhe të gjatë, të thelluar, le themi, për testin që është kryer gjatë kësaj jave dhe për hapjen javën që vjen. Ka ende vretje pikpyetje apo thjesht bëhet një pasqyrim i një marrëveshje tashmë të kryer, e cila vetëm pritet që të zbatohet? Tani unë ju a konfirmoj nga burime të sigur të qeveritarët, cilët kam pasur kontakte deri pak qasë të më parë, që nuk kemi një datë kumë bërin emigrantët e parë, pasi ende nuk dihet se kur është data e bërisë tyre. Sot për sot kemi të sigur që është kryer kolaudimi tyre, që të thotë se është marë në zotërim nga Ministria e Brëndshme Italiane. Sa i takon polemikave apo kritikave ka nga të gjitha media dhe nga gjornale, për vetë faktin se pak orë më parë kemi një vendim të gjykatës europiane e cila e kanë konsideruar procedurën e ligjit italian për të transportuar emigrantët në një vend siç është Shqipëria, pra një ekstrateritor, si jo të bazuar dhe jo të rregullt për faktin se kjo procedurë e shpejtë që merr vendimin brenda pak orësh apo brenda 28 ditësh që e ka dhe marrëveshja me Shqipërinë për të kthyer emigrantët në për të riadresuar ata, si pas gjykatës europiane, nuk mund të mëret në konsiderat në një moment kur ti emigrantët, kërkesat e tyre, i merë në shqyrtim një një tokë që nuk është e vëndit antarë të bëhes. Pra, për ta, këta emigrantë, brënda 28 orësh, pra për gjykatën europiane, këta emigrantë, brënda 28 orësh, nga dalimi, qofë në tokën shqiptare, qofë në det, duhet të lihen të lirë. Dhe prandaj dhe kritikat dhe gjithçka lidhet pikërisht me normativën ligjore që shteti italian ka bërë që të hartohet kjo marrëveshje, që është ligji kutro, i cili bazohet në ato që dhe ne kemi thënë bashkë, edhe pse është pak e vështirë për të konceptuar, për të kuptuar, por quhet procedurë e shpejtuar. Do të thotë se merret në shqyrtim vetëm ato kërkesa të azilande, të cilët vijnë nga vende që konsiderohen jo të sigurta, vende lufte, vende fakësie natyrore, vende persekutimi, konflikti armatosur etj. Etj. Kurse emigrantët, të cilët janë vijnë nga një listë vende që konsiderohen vende të sigurta, në këtë rast Tunizia, Egjipti, Maroko e të tjerë, tyre automatikisht u kthehet dhe u refuzohet kërkesa për azil. Dhe prandaj dhe gjykata europiane thot, në Shqipëri do mbërin azilant azil kërkues nga Egjipti, nga Tunizia, nga Maroko e tjerë, të cilët kanë kërkesat e tyre. Por nëse Italia e refuzon, duke u bazuar në këtë ligj që procedurës është shpejtuar, për ne nuk është i bazuar, nuk është i drejtë ky ligj, pasi refuzimi i kësaj kërkese bëhet në një tokë jo europiane siç është Shqipëria. Pra, nëse gjykatësit italian apo gjithçka ata të cilët do të marrin në mbrojtje emigrantët që refuzohet kërkesa e tyre, emigrantët flasin do të ndodhen në kampet e emigrantëve në Shqipëri, do të bazohen në këtë vendim të gjykatës europiane, padyshim kjo marrëveshje automatikisht do të çojë në një koklavitje të tmerrshme ose do të rëzohet nga ana e zbatimit praktik të saj. Dhe për shifrat, për të kujtuar, se në kampin në gjadër, do të kemi në sektorin e parë, pra në pritje të kërkesës, të përgjigjes e kërkesës, 800 vënde, pra të 800 emigrantë mund të qëndrojnë në këtë sektor të pritjes e kërkesave, 124 do të qëndrojnë në sektorin e riadhësimit, dhe 20 është parashikuar kapaciteti i burgut pra i qëndrimit të tyre që kryejnë një vepër penale. Pak a shumë, ky është kapaciteti i përgjithshëm.
Më pas, gjithçka do të shkojë në mënyrë praktike, kur të shohim se si do ndodhë zbatimi i tyre, respektimi i kohës zjarri, sa do të qëndrojnë në hotspotin e Shëngjinit, pasi eksperjenca personale, eksperjenca profesionale në Itali, ka dëshmuar, si që kemi, si që dhe ju, mund të keni përcjellë shumë herë në kronikat tuaj, se në Lampedusa, në hotspotin e Lampedusës, kemi një kolaps të tërë, pasi pikërisht mos aftësia për të shqyrtuar, apo për të transportuar emigrantët në ato që quhen qipjere, si që është rasti i gjatë, pra qendra, qendra e qendrimit për të përkohshëm, janë mjaft të dhënuara që bëjnë që dhe hotspotet, pra si që shporti i Shëngjinit, mund të ketë një kapacitet apo mbi popullim të emigrantëve në varësi të atyre që do të mbërrijnë. Qartë. Zonja Gebi, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për gjithë të përmbledhje. Edhe për detajet e reja. Gjithashtu. Faleminderit.